Hacı Zeyka. Hacı Zeyka lindi në vitin 1832, u thers i shuar i Lëvizjes Kombëtare Shqiptare. Luftëtor dhe organizator i kryengritjeve popullore anti-osmane në Kosovë, lindi më 20 dhjetor në fshatin Shoshan të Malisheves së Gjakoves prej nga u shpërngull me familjen e Pej. Ishte një nga organizatorët e lidhe shqiptarët e Prizrenit dhe një nga luftëtarët më të vendosur për autonomin e Shqipërisë dhe mbrojtjen e tërësisë teritoriale. Në konventin e partë e lidhjes më 10 qershor 1878, u zgjodh antari komunitetit qendror të saj. Mori pjesë si komandant ushtarak në krye të forcave të lidhjes në aksionin e Gjakoves. Kras udhëheqësve të tjerë politik e ushtarak të lidhës luftoi në fund të 1879-s dhe në fillim të 1880-s për mbrojtjen e Plavës dhe Gucisë kundër forcave të Malit të Zi. Në pranverën e vitit 1881 mori pjesë në betejat kundër ushtrisë së Dervish Pashës. Së bashku me Suleiman Vogshin, Hacı Zeyka me 1884-85 udhëhoqi kryengritjet antiosmane të shqiptarëve të Kosovës që synonin të rimëkëmbin lidhjen dhe të vinë në jetë idejet e saj autonomiste. Me 1893, Hacı Zeyka me Baremcorin organizohen kryengritjen që përfshiu Pejën, Gjakovën e viset e tjera të Kosovës kundër dhunës ekonomike e politike të sënduzve Osman. Për veprimtarinë e ti atëtare me 1893, u therë në Stambol, ku mbajt e arrestuar deri në vitin 1896. Më 1896-1900, u vunë e kryet e luftës e popullit shqiptar për autonominë e Shqipërisë dhe mbrojtjen e tërësisë teritoriale të vendit. Udhëhoqi qendresën armatosur popullore që shpërtheu në Kosovë në vitin 1897 dhe themeloi beslidhjen shqiptare me 1897 në bashkëpunim me komunitetin shqiptar të Stambollit, të kryesuar nga Sami Frashëri dhe anëtar të tjerë brenda dhe jashtë Andrejut. Hacı Zeyka organizoi me 23 dhe 29 janar 1899 kuvendin e Pejës dhe themeloi lidhjen shqiptare të Pejës dhe zgjodh kryetari komunitetit të saj. Në prill-maj 1899 mori masa për thirrjen e një kuvendi tjetër të përgjithshëm të lidhjes shqiptare, mbajtja e të cilët u pengua nga porta e lartë. Pa marrë parasysh kundërshtimet të Stambollit dhe pengesë të vështirëve të mëdha e të qarqeve shovenisë fshinje, Hacı Zeyka i vazhdoi përpjekjet për forcimin e lidhjes gjatë vitit 1900, derisa ushtria osmane e shtypi atë. Më 21 shkurt 1902, Hacı Zeyka u vra në Pejë, pabesisht nga një agent i vënë nga qarqet shoveniste serbe, që patën edhe përkrahjen e autoriteteve osmane. Biografi e shkurtër për Hacı Zeykën.